Pas problemeve me farën e mistrit në disa rrethe të vendit, fermierët e fshatit Goricaj në Lushnjë kanë denoncuar një skandal që sipas tyre ka të bëjë me farën e domates. Ata kanë bërë një kallëzim penal ndaj firmës së shpërndarjes së farnave, nga e cila kanë blerë dhe farën e domates. Prodhimi i saj ka rezultuar me deformime gjenetike. Në serat e prodhimit domatet janë të çara dhe me peshë mbi 1 kg. Nuk ka afrohet njëri kësaj domate. Kjo është domate me domate. Tu dalin 3 domate me kokrë. Në rëmua për farë ekstra. Në ashten, Maqedonësia ka zgjedhur këtë farë për ju dhe ka ardhë shpime, shpina ka bërë propagandë që do meri këtë farë, se është farë e re, është për eksport. Urdhëro fenomenin tjetër. Ku ta çojnë këtë domatë? Domatja kemi marrë për 150 gram, 200 gram me madhja, ajo ka dalë 1 kile si kokrë dhe vazhdon rritje prapë. Fermerët kërkojnë dëm shpërblim nga firma e shpërndarjes së farnave. Ata thonë se firma u kishte premtuar cilësi të lartë dhe eksportin e saj në Maqedoni. Në farën e domates e Lidia, në zonën e Myzyqes, rezulton e mbjell më shumë se 4 hektar sera.